Familjarët e 21 punojësve në burgun e Drenovës, të arrestuar si përgjegjës të ratisjes së 7 të dënuarve, kanë protestuar sot në ambientet e jashme të burgut të sigurisë së lartë, duke kundërshtuar vendimin e gjykatës së Korçës, e cila vendosi masën e sigurisë arrest me burg për 19 prej tyre. Sipas familjarëve, ata janë të pafajshëm, ndërsa shprehen se mos reagimi ka ardhur pasi ata kanë qenë në kërcënimin e armëve. Unë kam vëllain këtu, i lutem drejtësisë, të mbaj drejtësi, jo burg papat. Të na i lirojnë, nuk kanë bërë krime, në sajtë të tyre shpëtuan të gjithë këtu. Po unë ju bëjthirje të tërë drejtuzve, le të aprovojnë ata të vinë, të ndeshen me kriminellet, me 7 armë, dhe do të aprovojnë, do të alen postin e punës apo jo. Ne do vazhdojmë ditë për ditë që ne do bëjmë greve deri sa të jepet e drejta. Do bëjmë të pa mundrën, se ata janë të pa fajshëm. Buri tim kishte 4 armë në kokë, 2 në barkut, nuk kishte si të vepronte tjetër. Ky tjetri që e dinte që kishte 1 muaj. Si ja u lejon këto armë në frigorifer? Si i lejon këto foto në Facebook? Kur ti e shikon që ka televizor, ka frigorifer, ka telefoni, ka të gjitha që ai ka komunikimet. Buri im ka qenë në shërbim atje, mitralozi ka qenë këtu. E se kërcënuar, gande, e ta si të futet ta hy në burg, se i kishë kërcënuar burin tim, se nuk shëllove ti najër, ti ip një alarme, ti ip të burin tim alarmin, që të i kishë të nëjë ty, po qëllove atje në do bëshë të tërë, gaj është kjo drejtë kjo. Po si ka mësi nuk vepron një shteti të thotë, bravo qoftë që evituan gjakderdhin mëre. Familjarët i kanë bërë apel shtetit të lirojë të afërmit e tyre, ndërsa kanë paralajmëruar për shkallëzim të protestave. Gjykata e Korçës la në burg 19 prej punonjësve të arrestuar nën akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa dy grave, Luljeta Dvorani dhe Suzana Sejdara, si me detyrë operatore kamerash në këtë burg, ju dha masa e sigurisë detyrim paraqitje. Vetë arrestuarit kanë deklaruar para togave të zeza se të dënuarit e kanë kërcënuar me vdekje, çka i ka detyruar ata të hapin dyert e burgut. Ndërsa polici tunelit Edmond Qarri ka treguar se Admir Tafili dhe të arratisurit e tjerë, para se të dilnin, kishin veshur xhaketat e gardianëve të burgut.